thot a obligohem ta fal namazin edhe në rasin kur punoj të rritin pa ndërpej dhe robat i kam të papasërta pasi punoj si ndërtimtari. Robat e papasërta nuk janë atëherë kur roba për shambull mund të njëloset me qiment apo me zalla. Apo... Jo, kjo është e pasërt. Papasërtia në kuptim fetar është kur është e ndotur tesha jonë me ndonin nga papasërit që dalin nga do më thonë nevoja e njeriut, ose nevoja madhë, ose nevoja vogël. Kjo është e papasartia. Po ti se ki këtë problem. Ki tu punu, për shambull, e ki me gëlqere, e ki me, nështa me ato tjera të përbërës të ndërtim të rrisë, së prish punë, që ashtu falu edhe pa problema. Andaj, kjo nuk është papasarti që pengën falin e namazit. Andaj, me ato tesha, pa problem mund është mu falë dhe namazin mësë me elonë.